Përshëndetje të gjithëve, unë jam Benalda dhe mirë se vini në kanalin tim. Sot jemi në një video të re, unë jam me një fytyrë të sapo zgjuar nga gjumi. Nuk është edhe aq mëngjes, është fundjavë në fakt, por unë jam zgjuar vonë dhe sigurisht që jam shumë përgjumësh. Nëse e keni parë edhe nga titulli se çfarë do bëjmë neve sot, neve sot do të kalojmë të gjithë ditën duke ngrënë produkte 1.1 euro. Unë e kam bërë një herë tjetër këtë video, por kur ju thashë nëse doni dhe të më sugjeroni disa produkte të tjera, gjë që unë nuk e kisha marrë tek videoja e parë, mund të më shkruani edhe juve e bëtë kërkuat një pjesë të dytë dhe sigurisht unë do ta bëja një pjesë të dytë në momentin që ju më kërkoni. Tani, këtë herë jam përpjekur që të zgjidh produkte të ndryshme, nuk e di se kam dalë, 1.1 euro është kthyer në një supermarket, nuk është më 1.1 euro. Çmimi ka ndryshuar. Kam futur produkte të çmimeve të ndryshme dhe jo vetëm 1.1 euro. Por gjithsesi unë e përpjekur që të ri brenda buxhetit të 1.1 euroshit, nuk kam marrë gjëra të ndryshme sepse çkumtim ka, pastaj mund t'i merrja thjesht tek supermarketi lagjes edhe të bëja një video. Tani, herën e kaluar, sigurisht se çfarë kam marrë herën e kaluar, do t'ju lë të description box-in që juve të shikoni edhe pjesën e parë të kësaj videoje, të kësaj tematike me 1.1 euro. Por gjithsesi përpara se të vazhdoni me videon, do të shikoni se çfarë kam zgjedhur unë këtë herë, do t'ju ftoja që të klikoni në butonin e kuq subscribe, edhe nëse ju pëlqen kjo video, mos u largoni pa dhënë një like. Bëjeni atë butonin ngri aty të bëhet blu. Tani, do të fillojmë me mëngjesin, ti tregoj shpejt çfarë kam marr. Kam marr këtë kafe, kafe latte, nuk kam shumë shpresa te kjo sepse nuk ka trashësi dhe ka një zhurmë sikur është mbushur me ujë, nuk e di se çfarë mund të ketë brenda, do ta shikojmë tani. Dhe për mëngjes kam marr këto tramezzinit e pulës, nuk më pëlqejnë tramezzinit, i urrej tramezzinit, por doja që të dilja pak nga comfort zone dhe mos merja thjesht një molto dhe mendova që të marr këto. Ta provojmë tani se si janë tramezzinit. Ta shikojmë. Se si mija nuk ka nësë një aromë, tjesht ka në aromën e bukës sepse është një bukë integrale. Do havet një kafshat dhe pastaj do shkoj që da ngrof sepse këtë unë i kam blerë produkte dje dhe këtë e kam pajtur në frigorifer sigurisht. Në bëftë mirë. Ok, nuk është më keqe. Ok, nuk është më keqe. Është ok. Njëri që i ha shumë tramezzinit do t'i pëlqente. Unë që i kam inat tramezzinit nuk e pëlqej shumë. Por gjithsesi kush më gjesin dhe unë thjesht ta ngrohtë dhe ta ha të ngrohtë. Një ndër ata njerëz që nuk më pëlqejnë gjërat e ftohta, nuk e kam qesatat e ftohta. Ok, përveç ndonjë sallate që unë ndjej me frutadeti, po dhe ato duhet t'i përzihet pak, se nuk më pëlqejnë të gjitha. Ndërsa ushqimet e ngrota mund të jenë të nxehta, unë kam shumë gjep. Unë jam shumë e fryrë. Nga gjumi kam fitur shumë gjumë. Kisha shumë kohë pa fitur kaq shumë. A që bëhavim kafen, sigurisht unë do ta vazhdoj mëngjesin, do ta vazhdoj andej. Por ideja është që t'ju tregoja pak juve. Okej, okay. Dhe kafja është pikërisht ashtu siç kisha menduar. Nuk e di nëse mund të arrit ju a kthej, që veni pak, është uj. është uj. Nuk e di se përqind kafe ka këtu. Kjo është një konfekcion për 200 ml, këthot që është kafe latte, 100% arabika. Nëse, mos të përmbajmë shumë të përshkrimi. Është thjesht ujë me pak shije kafe. Edhe këtë do ta fusim në frigorifer, siç ka pak ngrohtë ose jo, kësaj ti hedh çik çik aku, gjithkohë që ngrohet kjo dhe do vazhdojmë me mëngjesin. Dhe pastaj bash do të shihemi te dreka që të shikojmë se çfarë kam marrë unë këtë herë, çfarë do të ham tek restoranti 1.1 euro këtë herë. Do të shihemi pastaj. Okej. Si ndryshon njeriu nga mëngjesi në drekë. Atëherë, tani jemi në kohën e drekës. Unë për mëngjesi hëngra tramezzinin, të ngrohtë ishin okay, pavarësisht se unë hëngra vetëm një, nuk hëngra më shumë, kjo nuk ka shumë rëndësi. Tani, unë kam bërë gjërat e mia gjatë ditës, deri tani që është ora diku te 1:30, 2 kam përshtypjen. Tani çfarë do bëjmë? Tani do ha drekën. Për drekë kam zgjedhur që të ha këto noodles atë çan. Të ha këto noodlesat, i ka marrë me perime, do t'i gatuaj edhe do t'i ham. Gjithashtu, përsa e për këtë pjesë, unë ka marrë vetëm ujë,
ka marrë vetëm ujë. Nuk është se ka shumë mundësi zgjedhje tek pjesa tek 1 euro tek pjesa e pijeve, sepse siç e thash, do të qëndroja brenda një buxheti të caktuar, domethënë tek pjesa do të qëndroja vetëm brenda 1.1 euroshit, që bie 1400 lekë. Edhe prandaj zgjodha ujin. Atje janë edhe ato lëngjet e vogla të frutave, por atë kam zgjedhur ta marr brenda dark. Edhe do të gatuaj këto, do vi ty atë kërkesh vetë shpejt se si janë. Por i theva. Ja ku i kemi këto. Janë shumë të nxehta. Janë shumë të nxehta. Dhe unë po mendoja që duke qenë se kjo video është pak kështu sikur nuk ka shumë informacion, më thënë, duket sikur unë nuk flas shumë te kjo video, për vetë faktin se unë thjesht do t'ju tregoj se çfarë ha brenda një dite gjërat të 1.1 euroshit, edhe sigurisht që ti që të regoj faktin edhe pasaj nuk është sërri me juve që të flasë. Mendova që ndërkoj që do ha këtë, kam një 2-3 pyetje që mi keni bërë kështu vazhdimisht, non-stop, dhe më thënë që më bëni këto pyetje, dhe mendova që ndërkoj që ha ushimin e famshëm edhe t'ju përgjigjem pyetjeve. Këto pyetjet më kanë ardhur në Instagram edhe në YouTube, kur unë kam bërë disa prej nga këto ask, le të themi. Dhe prandaj me do se që të pyto që t'ja përgjigja. Kjo është e lezeqme. Mua nuk më përqin shumë të nudëlcat, që të tregoj me sinqert. Mua më shumë më përqin nudëlcat që janë në për restorante kineze ose japoneze, jo në restorante 1.1 euro. Ok, janë të lezeqme, por jo ndo një kush e di, por gjithsesi kjo është dreka ime dhe unë du t'i ha. E dinë se s'më pëlqejnë? Sepse ato erëzat ndjenë që nuk janë të freskëta, ndjenë që janë ekstremisht të thata, dhe nuk më pëlqejnë. Atëherë, njëra për pyetjeve që të gjithë duan të adinë, dhe nuk e di pse nuk e kanë kuptuar akoma, sepse unë video t'i bëj në qytetet e Tiranës, të rëqeriku në videove, më pyesin se ku jetojmë, një të një Shqipëri. Fatkesisht jeton në Shqipëri, nuk dua të jeton në Shqipëri, nëse dikujt i lind kjo pyetja, apo momentin që unë shprehem dhe them fatkesisht, ndoshta thoni pse, etj. Nuk më pëlqen Shqipëria, nuk më pëlqen jetesa këtu, sigurisht që edhe jashtë shtetit jetesa ka vështirësi të veta, por mendoj se më mirë të kesh vështirësi duke qenë jashtë shtetit sa të kesh vështirësi në Shqipëri. Besoj se kaq mjafton për sa i përket kësaj, sepse nuk besoj se kaq mjafton për sa i përket saj që mos e tregojmë negative dhe të them gjëra që ndoshta dikujt që i pëlqen Shqipëria nuk do t'i pëlqejnë dhe do të kemi përplasje idesh. Atëherë, cila është gjë që të shtyu të hapë kanalin tënd në YouTube? Gjë që më shtyu mua të hap kanalin tim në YouTube. Atëherë, ju më njihni vetëm nëpërmjet ekranit të vogël të YouTube-it, nuk më njihni në jetën time të përditshme, por unë në jetën time të përditshme jam një njerëz që më pëlqen të jap mendimin tim për çdo gjë, edhe kur nuk më pyetet ndonjëherë. Ok, kjo është e kapuar, mos e bëni në shtëpi këtë. Por mua më pëlqen që të jap mendimin tim. Mendoj se kam gjëra të zgjuara për të thënë dhe prandaj më pëlqen që të jap mendimin tim për tema të ndryshme, më pëlqen që të jap review të ndryshme. Mendoj se jam një njerëz i chilltër, mendoj se jam një njerëz që mendimin jap mendime të zgjuara. Edhe prandaj mendova që gjitha këto mund t'i tregoja nëpërmjet kanalit tim. Më pëlqen që të vizitoj vende të ndryshme dhe mendova që ta tregoja në kanal. Më pëlqen që të provoj ushqime të ndryshme, mendova gjithashtu ta tregoja në kanal. E gjeja vetëm duke përdorur produkte të ndryshme për fytyrën apo për trupin apo për flokët dhe mendova që tek këtë ta tregoj njerëzve që nuk i njoh, domethënë kisha doja që të gjithë, edhe njerëzit që nuk më njihnin, të shikonin se çfarë bëja unë, të shikonin, të dëgjoni mendimet e mia, të dëgjoni review-t e mia, edhe kështu lindi ideja për të hapur një kanal. Përpos fakti pastaj që mua më pëlqen kjo pjesa e të followerit e gjitha këto. Kjo ishte në tërësi. Shikam një pyetje tjetër. Nga për njëra qa punë e bëndit. Po i skip kësa i pjesës qa punë e bëndë, qa punë e bëndë, të e gjenë shpëgjit të qimë herë dhe parë da bëjmë pyte. Kështë që? Next. Pyta tjetër që më keni bërë është nëse më pëlqen televizionit dhe kam menduar në njerë kjenë pjesë televizionit. Unë në televizion kam qënë e vogël, kam qënë 14 apo 15 vjeqe.
Kam punuar në një pre... Kam punuar. Atër, unë kam qenë minorende, nuk është se kam bërë një punë të mirë fillt me një rrok të caktuar apo me një orar të caktuar pune, por është se po ta mendoj deri diku kam pasur një orar të caktuar pune, sepse unë bashkë me dy vajzat e tjera prezantojmë një emision, tek shijak televizion, nuk do t'i gjeni videot, mund të kërkoni, por nuk do t'i gjeni, sepse dhe unë kam kërkuar që ço vetëm, por nuk i kam gjetur videot, që kështu, po ju a thellë me fjalë të pakta, kam prezantuar një emision, e di që e kam këtë pjesën, jam e zhdërvjellët kur flas, jam artikuluar, por nëse do të më pyesni nëse më pëlqen televizioni, mua televizioni më pëlqen, më duket një botë e bukur, deri diku, më duket një ekran që argëton njerëzit, jo çdo emision, por të paktën ato që unë zgjedh, ato që më bëjnë për vete, që të shkoj dhe t'i kërkoj dhe t'i shikoj, janë emisionet argëtuese, emisionet informuese, dhe po, nëse do të më jepet ndonjëherë mundësia për të zgjedhur njërin prej këtyre formateve në televizion, absolutisht do ta zgjidhja edhe them që e shikoj veten në televizion. Tani se sa mundësi do të kem apo se sa do të më jepet mundësia, kjo është tjetër gjë, por që për ta parë e shikoj veten në televizion. Më shkruani ju më shikoni në televizion apo? Mirë, kaq. Kaq për këtë pjesë, unë tash do të mbaroj drekën. Sepse pastaj më duhet të lëviz. A do t'ju tregoj pak çfarë kam marrë për snack, se duke qenë se sot jam në lëvizje, pjesën tjetër të ditës, nuk e di se sa do të kem mundësi që t'ju tregoj se çfarë kam marrë. Për snack kam marrë këto, janë këto galetat e orizit edhe janë me çokolat. I kam përvuar më duke dhe njëherë tjetër, por atë që kam përvuar unë kanë qënë të mdaja dhe mund t'i lirit në shpi, nuk është të mund t'i mërnit në vete. Nërsa këtë herë më pëlqen që ka konfeksionet e vogla dhe kanë 4 më duke të brënda nga 2 në së cilën anë. Edhe këtë do të marrë vete në çantë, së është shumë letë e marshme. Tani do të mbarë drekën edhe bashkë do të qihemi në... Po, falinderit, bashkë do të qihemi qëfar do hapë darkë. U riktheva për vaktin e darkës, tani duhet të ham, ka arë në momenti që do ham darkën. Dhe që do ham unë për darkë? Qëfar mund të ishë më ofërë mua 1.1 euro për të ngrënë? Qëfar mund e kemi sot në 1.1 euro? Për zëri makarona. Për drek noodles, ndërsa tani për dark makarona. Por, makaronat, unë kam zjedhru që t'i ha me pana. Kjo pana ka një shie, një shie, pa. Kjo pana ka një pamje pak të çuditshme, më thua, më shkruani nëse më ndonë si unë. Unë nuk kam marrë kurrë kjo pana në asnjë supermarket. Liqë nuk e kam parë, po edhe nëse dhe kisha parë, nuk dhe kisha marë, nuk mi e dhe pamje të besushme. Dhe më thënë, këtu ka gjysëm litri pana dhe kushton 1300 lek. Okej, unë do bëjë shumë pak, do bëjë vetëm për vetën time, nuk duaj që personat e tjerë të provojnë dhe ndoshta arën ki pëlqenë, nuk po marë rastin më ekstrem që mund të ndodhë një gjë nga pana, por thjesht në marë... Për sipër, thjesht do marrë parasysh faktin që të tjerë me mund mos të pëlqejë dhe sigurisht nuk kam se ta han. Do bëj shumë pak. Nëse do t'ju tregoj edhe se si do ta bëj, do t'ju tregoj se ta bëj makarona me pana. Nuk është se do t'ju tregoj procedurën, po do të shihem bashkë kur ti më duke ngrënë. Edhe kam marrë edhe këtë lëngun, ky është fedin shumë mirë tani çamë ndër për lëngun, no? Mos bëj. Ky është shumë mirë. Nuk e di pse nuk kam bler edhe herë të tjera në përditshmëri, por e blej vetëm për video. Nuk e di pse. Mua në të vërtetë ky lëngu më pëlqen. Për snack ju thash që kisha këto kanë 3 top, ja super blej, por unë një hëngra kur isha në lëvizje edhe tani kanë ngjerë vetëm 2. Okej, tani do shkojmë shpejt, do gatuaj makaronat edhe do të kthehem sërish tek. Okej, rikthyem, i bëjmë makaronat. Jem shumë e lodhur sepse shumë vap. Nuk e di, më shkruani se ku jetoni, edhe më thoni se sa vap është në vendin tuaj. Se këtu të neve është vdekje. Okej, bëra makaronat. Panës i kam hedhur pak piper edhe pak krip. Të shikojmë tani. Au! Shikojmë pak qa më përru nga marë përru në vërstire. Ja. Ska shumë shie. Kjo para më duke që nuk pak ka shirë pare. Ka shirë në shusë i uj. Të shikojmë.
Të shukëm se sa që më të do t'ja për restorantit në pikë një euro në fund të videos. Hajtë mo. Gjithë se si unë t'i hamë, t'i lë vetëm që të ftof në pakët që është ekstremisht vape dhe nuk duha gjithë të tjera që më shtojnë vape në trupë. Sa herë, po sa herë që unë do ullëm dhe do filmoj, këtu do tjetë, vëzën do kalojnë motora pa fund, nuk e dikë, nejse. Atëherë, me dashu pa dashu kemi arë në fund të videos, unë do tjetë notën time për restorantin 1.1 euro. Do jetë në njëri që e ka hapër video. Do jetë në njëri që e ka klikuar video dhe thotë, më falë, kështu kërë restorant 1.1 euro. Nuk ka asë një restorant 1.1 euro, jam thjesht unë që po bëj një partë të dy të pjesës e kaluar, të videos e kaluar, ku ha 24 orë të 1.1 euro. Realisht unë kam bajtër fjallën, kam ngrënë vetëm produktet e 1.1 euros. Nuk kam një mënyrë se si t'ju atë regoj, gjithë si unë vërtet e kam bajtër fjallën dhe kam ngrënë produktet e 1.1 euros. Herën e parë, u knaqa më shumë me produktet dhe me ditën dhe me drekën darke mëngjesin. Këtë herë më duk pak si e vakët, nuk e di, ndërsa nga fakti që është shumë vape dhe nuk kam ndonjë ritma dhe ose gjërat nuk i ha me shumë dëshire, por i ha sepse duhet të ha. Nuk e di, kjo panga si ku me përshë pak të rezin sepse nuk i da asë një shije, vetëm da një se tip kremozitetit dhe kaqë. Ose ndo shahu nuk e gatova mirë dhe egziston dhe kjo mundësi se nuk shuan për nëjnë kushtë njëre kushtë edhi se qfarë. Nuk di më qfarë të them tjetër, më shkuan njëve nëse kjo video pëlqeu, së në mos ata që më kanë thënë bëja një parë 2, bëja një parë 2, roj që ju vetin duke parë këtë videon. Edhe ka i shumë do të vazhdo dhe të hadarë këntime, sepse është ora 9:30, edhe... Ndërkohë, sigurisht që do t'ju ftoj që të më bëni subscribe, që të më jepni një like, që të më lini një koment. Kam nevoj që t'ju dëgjoj dhe të shikoj se qëfar më ndonë në realisht për videot e mija. Edhe kështu do t'ju le takim tek video e radhës. Mirëpafshim!